Sot kujtohet dita e rënjes së bustit të Enver Hoxhës, 30 vite më parë në qendër të kryeqytetit shqiptar. Mijëra qytetarë u ngritën në 20 shkurtin e vitit 1991 për të shembur simbolin e komunizmit. Të shumt kanë qenë ata që kanë përkujtuar këtë ditë nëpërmjet postimeve të tyre në rrjetet sociale, veçanërisht ata që u gjendën në vendin dhe kohën e duhur dhe dhanë kontributin e tyre për rënjen e bustit të njeriut që hudhë hoqi Shqipërinë për vite të tëra në një nga diktaturat më të egra në Europë. 30 vjetorin e rëzimit të bustit e ka kujtuar sot dhe Igli Cara, ish deputet i Partisë Demokratike në Parlamentin Shqiptar që përfaqësonte qytetin bregdetar. Me anë të një video të publikuar në faqen e tij zyrtare në Facebook me pamje të grevës së studentëve dhe rëzimit të bustit, Cara shkruan se Europa dhe gjithçka që ajo përfaqëson ishte ëndra jon më e madhe. 30 vite më parë ne ishim të gjithë student, 20 vjeçar, me ëndrën për lirinë e shpresës, prejes, mendimit dhe lëvizjes, të drejtën e pronës dhe të drejtën e besimit. Europa dhe gjithçka që ajo përfaqëson ishte ëndra jon më e madhe. Në vitet që pasuan, ne shkuam drejt Europës në rrugë të ndryshme. Emigracioni, punësimi, shkollimi, liberalizimi i vizave ofroi më shumëci. Europa u përpoq e vijon të përpiqet për të na mësuar standardet e saj, për të na ofruar mbështetjen e saj në shumë drejtime, por hendeku mes nesh duket që pak ngushtohet. Europa është kulturë mentalitetit, është vizion, dashuri dhe përgjegjësi për vendin e popullit tënd, është shpirt ndryshimi e vetmohimi. Jam pikërisht këto tipare që i mungojnë drejtuesit të sotëm të Shqipërisë dhe që ka sjell ikjen masive të qytetarëve të Shqipërisë. Le të jetë ky 20 shkurti për vjetorit të 30 të rënjes së regjimit komunist si një ditë reflektimi për pranverën që po vjen dhe për përmbysjen e diktatorit të gjallë të korrupsionit e shitjes së interesave të shqiptarëve, shkruan Cara.